Në atë 18 maj cili lehtësira dhe përkthimin e futbollistëve në fush duke respektuar urdhrat e dhëna nga Ministria e Shëndetësisë. Edhe në Pogradec për ditës së hënë grupi ligjënorëve ka filluar me stërvitjet pasi në kohën e pandemisë këta lojtarë janë stërvitur individualisht dhe tashmë ju rikthyen fushës për të përgatitur për ndeshjen e parë e cila do të luhet në Kavaj në 14 qershor. Kategoria superiore do të nisë në 3 qershor, ndërsa kategoria e parë dhe e dytë është diskutuar të nisë në 7 qershor, data këto të cilat janë në pritje për të konfirmuar nga Ministria e Shëndetësisë. Trajneri i ekipit të liçenorëve zoti Ardiana Bazaj po për televizionin sot shtat se lojtarët i rikthyen fushës dhe kanë nisur me stërvitjet e para. Duke parë masat që mori qeveria dhe Federata Shqiptare e Futbollit pas epidemisë që të fillojnë stërvitjet e grupuara, se deri në këtë moment ata lojtarët janë stërvitur individualisht. Dhe nga dje kemi filluar në grup, do të thot i gjithë ekipi po bënë stërvitje bashkë. Duke respektuar të gjitha ato regula që janë dhenë nga organet kompetente si nga Organizata Botërore Shëndetësisë dhe nga Federata Shqiptare e Futbollit. Bashkia Pogradec ka bërë dezinfektimin e gjithë territorit të stadiumit dhe të gjithë si ekip do të ecin sipas rregullave shprehje të Bazaj. Stadiumi, të tërë ambientet e stadiumit, fusha, ambientet e brendshme, ambientet e jashme janë dezinfektuar 2 herë nga ana e njerëzve përkatës nga bashkia kanë ardhur 2 herë janë dezinfektuar. Çdo ditë do të stërviten nga hëna deri të shtunën, vetëm një ditë diele kanë pushim për të arritur në formën e tyre dhe për të kompensuar ato ditë pushimi që kanë bërë deri tash.